Problemi është që duhen ripar disa gjëra. Duhet marrë përgjegjësia profesionale dhe autoriteti i brendshëm duhet ndryuar metodika. Mhm. Janë tepër të vështira. E kuptova. Mërtiri, beson tek institucioni i vuajtjes së dënimit, ngriti disa problematika me drejtë avokati, nuk kishte besim për këtë individ të nesërmes. Duke nisur që nga dënimi i tij, por gjithashtu edhe nga rehabilitimi gjatë këtyre viteve. Po, mërtiri, nuk e di nëse më dëgjove, po. Dëgjova, po, nga përvoja, siç thaba edhe avokati, rezulton që ata që hynë në burg në përgjithësisht thjesht bën më profesionist në rrugën e krimit, domethënë shpeshherë i bëhet e pashmangshëm, i bëhet destinacion, domethënë krimit, si vetëm ja mënyrë. Po pse ka fajin institucioni mërtiri? Se tani ngjarja ndodhi. Po. Pa dyshim që institucionet tona nuk janë në nivelin e duhur për të rehabilituar të rinjt në këtë rast, po edhe për të krijuar kushte që, por unë besoj që është shoqëria në përgjithësi që nuk e ka nivelin e duhur dhe ku diun realiteti i ashpër shqiptar. Kjo vjen për shumë arsye, për shembull, një prej arsyeve është fakti që në burg ai shoqërizohet me njerëz të tillë siç është edhe vet, pra me njerëz që kanë kryer krime apo shkelje të rënda ligjore etj etj dhe duke u shoqërizuar me këtë lloj kategorie, sigurisht që thjesht e përforcon sjelljen e tij kriminale sepse e normalizon atë, sepse përgjithsisht kush është në burg, kjo është e vërtetuar tashmë nga studime të shumta, të gjithë njerëzit që janë në burg e justifikojnë veprën e tyre, madje thonë që kanë vepruar drejt, janë munduar për mirë. Dhe kriminalët më të mëdhej nuk kanë mendim të keq për veten, pra kanë mendim të mirë dhe mund të pendohen për veprimet, por e justifikojnë veprimet e tyre. Dhe në këtë kuadër sigurisht që ai do ta përforcojë këtë lloj sjellje, kjo është pra shumë e vështirë që ti të luftosh përballë influencave të tjera që i ka brenda burgut. Megjithatë tashmë sigurisht që institucionet duhet bëjnë të më të mirën e mundshme, duhet të ketë pra për kujdesin e durr, qoftë me psikolog, qoftë me kujdiun në gjithë pracën e shkollimit etj. Por unë besoj që kjo nuk është arsye për të, pra, dënimi duhet të jetë aq ashtu siç e ka ligji, i ashpër, i rrep dhe jo tolerues dhe sado që unë gjej edhe tek personin fjalë viktimizim, pra shoqëria që me mentalitetin e saj prodhon kriminal shpeshherë, kjo nuk e zhvesh nga përgjegjësia individin. Pra, sigurisht jo të gjithë bëjmë kriminal pavarësisht se mentaliteti i jon është shumë i përhapur në këtë drejtim dhe përgjegjësia duhet të jetë maksimale ndaj çdo kush. Çdo kush është përgjegjës për veprimet e vet, aq më tepër kur kjo i kushton kaq rënd një fëmijë tjetër, një familje tjetër etj etj. Pra, nuk shoh arsye për të, pra që kjo empati të na çojë deri tek justifikimi apo zbutja e qëndrimit ndaj kriminalit. Unë besoj që shoqëria të paktën në këtë rast duhet reagoj dhe duhet reagoj shoqëria mërtiri. Patën protestë, do të ketë edhe një tjetër, por çfarë do të prodhojnë këto? Okej, por shiko, problemi i shoqërinë tonë është që ne nuk reagojmë si duhet dhe kur duhet. Domethënë ne reagojmë sa herë që na domethënë dhe matematik kemi një lloj emocionaliteti shumë të madh dhe reagojmë vetëm emocionalisht, domethënë ne reagojmë vetëm kur ndodhin fenomenet dhe kujtohemi që kemi edhe ne fëmijë dhe mund të na prek gjithë. Në fakt Unë nuk jam befasuar nga kjo që ndodhi. Do të thënë është krejt logjike që të ndodhin këto gjëra në një vend ku njerëz mjaft hapësh rrjetet sociale se si pozojnë njerëz të rinj me, ku diun, si garipa, si cuba, si, do të thënë, fakti që gjejnë kaq veneracion dhe kaq ku diun dëshirë për të qenë njerëz të fortë dhe njerëz që ku diun janë gangsterizmi është kaq i dominues në kulturën e të rinjve. Patjetër që do prodhoj këtë lloj efekti. Kjo është e dukshme dhe është logjike. Mbyllja e Snapchat edhe TikTok është zgjidhje mërtiri?